Kërkesa e Bashkisë Lezhë për të kaluar në këshill një vendim që i hap rrugë grantit prej 3 milion lekësh të akorduara nga PNUD. Ka sjellë sërish përçarjen e këshillit, ndërsa ka ngjallur debat mes kreut të këshillit bashkiak Agustin Marku dhe kreut të grupit demokrat Tonin Uldedaj, si dhe kreut të Bashkisë së Lezhës Viktor Tushaj. Për këtë situatë kanë reaguar kreu i Bashkisë Tushaj si dhe kreu i grupit demokrat Tonin Uldedaj, duke i konsideruar mos përfshirje në rendin e ditës të këtij fondi si ngërçjen e radhës në këshill. Qoftë sekretari i bashkisë kërkoi me fut 3 milion lekë të reja në bashkinë e Lezhës, që bashkia jena, ne jena përfaqësues kësaj. Edhe juve zoti kryetar shkelni me dy kom rregullore, ti ke shkel, aty ke shkel. Kur thu kush është dakord me atë kryetari më jo ti, tregon votën tënde. Haftas, këtu zotëri e shërruar. Vojë këzis, ke hynë këshill me bo politikë, ke hynë këshill për me shëndu komunitetin. Nuk ka nevoj që të bëhet pjesë këtë shumë debati dhe ta hedhni ngerç këshillin bashkiak, që ka ardhë për e gvenimi me trajt ligjore apo ka ardhë pa trajt ligjore. Ju lutem zotë i kryetarë, orientojni drejt antarë të këshillit bashkiak. Do t'jo bëjmë qartë qytetarëve se ku është ngerç. Një me njëhershëm ka qenë reagimi i kreut të këshillit Agustin Marku, i cili ka deklaruar se ngërçi në këtë institucion ka ardhur pasi nuk janë realizuar të ardhurat. Na vjen një projekt vendim thotë shtat struktura bie dhe parat na i vjen PNUD-i, na vjen projekt vendimi tjetër strukturë dhe buxhet bashku, por nuk mund të bëhen bashku në një vendimarrje, sepse janë vendime të ndryshme dhe sot themi po ta kalojmë kështu sigurisht. Unë nuk mund t'ja lejë vetes si këshilltar, s'po flas si kryetar këshilli. Pa pajtueshmëria në vendimin e kreut të këshillit bashkiak për vendimet e marra prej tij, janë paraqitur edhe nga disa këshilltarë të cilët kanë bojkotuar mbledhjen në shenjë proteste. Pas këtij momenti mbledhja ka vijuar me minimumin e kuorumit të saj, ku vëmendja kryesore i është kushtuar sërish mungesës së të ardhurave në bashkinë e Lezhës.